akt të turpshëm, kështu e cilëson dekorimin e hetuesit të atë zeftumit nga qeveria për gjesi bibliotekës franceskane në Shkodër, atë Vitor Demaj. Si pas ti gjesti është njësoj si të vendosësh antivlerat si vlera komtare. Është vërtet një përmendimin tem edhe si franceskan, si pjestari i klerit, edhe si botus i veprës për zeftumit, është një akt vërtet i turpshëm, sepse është ende freskt, ndjeshmenia, torturat, vrasjet, e asaj kohë, dhe të dekorosh hetus t'il, dhe të dekorosh personat t'il, si vlera, është si kurse të vendosësh antivlerën si vlerë komtare. Të dit, me zhurmës dhe polemikave të dekorimit të disa ish funksionarve të lartë të regjimit, kisha franceskane ka sill të ribotuar për lexuesin trevëllimet e atzefit, rno për me tregue. Ky libër duhet të na shërbej për të mos haruar të shkuarën ton, shtona Demaj. Libri nuk është shkru me inade, me urrejtje, me hakmarje, është shkru thjesht që e kalumja të mos harrohet, sepse nëse harrohet e kalumja, ajo mund përsëritet. Përmes librit rrno për me tregue, ta Zef Plumit, kanë ardhur të plota dëshmitë e vuajtjeve të klerit katolik, por jo vetëm, gjatë regjimit të egër diktatorial.